Edhe pa kam thonë vëllazërinë shpesh edhe për dorëta bekime. A dini, i kom vetë, a dini me lexu Kur'an? Zdi, ti, a dini me lexu Kur'an? Zdi, ti, zdi. Mu i kom thonë, dhesa, së mësoni me lexu Kur'an, zvi me ju majtë dërsi, ve. Pse me ju majtë dërsi, a dini si të me lexu Kur'an? E dimi, e për pëse se kemi sotë dhe tash Kur'anit? Pse me arë me të majtë dërsi, në ti, ka zëma ti, cila është logika? Kur ti e dini që duesh me mësu Kur'an, me lexu e s'kim mësu Allah. Pse unë, a donë ti argumentet e Allahut ka shiteje, kundrateje, ma shumë i shtua? Pe ilmi, dhe më thonë, kur din, sa s'din ki i përgjithësi pëse s'din, kur din ki i përgjithësi se zbaton. Dhe është namazin natës, agjërimi ditës, kjo je ibadete, kur bëhen ato ibadete? I bën një herë me uzhëm janis, 10 rekate një natë i falë, 2 natë 8 rekate, 13, 6 dhe ma, jetë ku një herë asë një. 2 rekate fali, 2 vjetë ka 2 rekate, vesh ki amulejt fali, bodhi ki 2 vjetë, 3 vjetë. Mëse të bëhen më shumë. Dhe sa të bëhet shprehi, namazi me xhamat, nëse ta shihni këtu në punë, do të thashë unë, a më shtunë ndilla? Duhesh me smetik as namaz me xhamat. Ju e dini shumë mirë se ulemat e selefit si e kanë vajtuar atë që ka ikë tek biri fillestar. E kanë qajt janë smu. E na neve na kanë me të muhabeti veç nga me të selefit. A ibadeti këtë është dikon tjetër.